Edhe udhëheci shkencor është kishte qenë rektori aktual i Universitetit Tiranës, Minyr Koni, dhe profesorët Mont Panariti, udhëhecit, kurse tezistja ishte një femër tjetër. Edhe unë shoh që ishin rreth 20 faqe që ishin kopjuar nga një studim i FAO-s mbi 10 ishte ky studimi. Edhe ja dërgoj ta Hollandit e nxerra ai, edhe pastaj pas sa ditëve reagon zoti Panariti duke thënë që jeni duke bërë inkuizicion etj., thotë ka qenë një pakujdesi e kështu me radhë, po nuk tha që keni shpifur. Edhe nëse doni ju keni prapë deklarimin. E keni prapë në po jam kurioz se çfarë bëjnë, marrin i fusin gjitha dhe i bëjnë. Po nuk tha që ishte shpifje vetë. Çështja është. Sa ishte pakujdesi? Si të dëshirojnë. Ja, thua se çështja është se ky debati për plagjaturën ka